Emisioni Radio Fokus Debate, kronika, analiza dhe lajme të fundit nga vendi, rajoni dhe bota Mirë jeni me emisionin në Fokus në minutat vijues me juën Mendo Hysa dhe Berian Mustafa Dëgjues ndëruar, kohë më parë është miratuar në lezim të parë projekt ligji për Komisionin e Pavarur të Medjave Projekti që para shreqë platforma për shpëndarjet të videomaterjaleve dhe mediat online ti nënështrohen në regjistrimit nga Komisioni i Pavaruri Medjave nëse dëshirojnë të publikojnë audio dhe videomaterjale për cilat janë arsyet kryesore për të cilat ky projekt ligj u në lezim të parë. Në studion e Radio Kosovës, kryetari i Komisionit Parlamentar për Media, zoti Valon Ramadani. Zoti Ramadani, mirë Mi se erdhët. Mirë e falënderit për ftesën e përshëndetje për, për dëgjuesit tuaj. Zoti Ramadani ka deri tani ka, kjo, kjo fush e mediave online ka pas një vetë rregullim për të cilën gjë AGK-ja dhe Këshilli i medjave të shkruara, uh, po thonë se duhet të mbetet edhe ma. Cilat janë arsyet që uh, ju uh, miratuat një projekt legjë që do të regulloj këtë fushë? Cilat arsyet kryesore? Po, falemderit të uh, Ligi për këpëmën, mene që është ligi majë rëndësishëm, uh, sidomos në këto 2-3 vitet e fundit, për arsye se ka një uh, fush nuk po regulohet, jo e gjitha, përshkak se televizioni, radio, media e shkruar, në fakt vetë regulohet, mirë po përshkak të teknologjisë edhe hovit shpejt të teknologjisë i si këto 7-8 vitet e fundit, ke është një qështje që uh, ka, ka pasur dëmonë uh, urdhënim për rregullim për shumë vite, po sidomos këto 4-5 vite të fundit, të pas parasyshën e 2018 -në, kemi një rregullativ pra që i rregullon, ne ku po them rregullativ është fjala për një direktivë të Bashkimit Evropian që jep tri forma të rregullimit të mediave online. Pra, po flasim për mediat online që kanë content video. Ne dimë që në kohën e fundit ose këto vitet e fundit çdo uh, plan po po duhet të ketë edhe video se edhe për shkak të shikueshmërisë, edhe për shkak të formës që rrjetet sociale po e mundsojnë, po po duhet që të kemi një ë uh, domthonë video për secilën gati plan ose secilën uh, aktivitet që e bën rregullimin uh, online. Pra, Kjo është vetëm një qështje, ka shumë qështje tjera që kjo legjë regullan. Sigurisht sa do të kemi mundësi të diskutojmë. Me të regu drejt, kjo legjë ka pasur qatë shumë diskutime para se me kalu në lezim të parë. Do të ketë diskutime mes dy lezimë edhe do të ketë diskutime sigurisht në amandamentimet që do të bëhetë. Është shumë e mirë që ka pas diskutime, se kur ka diskutime, ka kritika, kur ka kritika, sidomos kur ka kritika me argumente, ka të domthon thjesht në fund bëhet një lëshë më e mirë se sa që ë uh, me ndonë dikush ose propozon dikush. Ata që nuk pajtojnë me ju në këtë rast të asociacionit gazetarve të Kosovës dhe këshili e, uh, i medjave të shkruara, po thonë se ky projekt, projekt ligjë është atak e, uh, e, uh, uh, ndaj media. Cilë është përgjigje ju Po, kemi posë një uh, konferensë për median nga AGK dhe KMSHK, ku në fakt uh, dikun prej 5 gjërëv që ata i kanë ngritur, tripe ty në nuk qëndrojnë. Bile, bile, në leqë nuk qëndrojnë, po disa për tyre më që janë kanë, kanë qenë e dezinformet. Nuk është prej atyre që është thonë para ka qenë që mediat online po të dëshirën qeveria ti kapë ose të bëhet licencimi në përmjet licencimit të, të kapën mediat online që unë nuk me, unë mene që nuk qëndron kjo pse nuk qëndron se që, sëtë regulativ ose organi regulativ që i televizionet televizionit edhe radiot është KPM ja. ne po thëm të njetit uh, von, e njeta KPM -ja me i uh, registru jo me licencu, këto është taj dalimi që menej që është fundamental, nuk është nuk është shumë do të kushtat po si regjistrim si licencim. Jo nuk është e tani, se po regjistrojmë nuk ka pagesë. Këush është paraqit në të njëjtën konferencë dhe në ato të tjera. Pasu se pasoj, po do të ketë regjistrojmë edhe ato regjistrim vullnetar. Nuk do të detyrohet asnjë media të ë regjistrohet, thyes me thonë, me zë. Cudo ka me më regjistru, në momentin që regjistruot, kuptuhet, do të ti përmbahet uh, regulores ose kodit etik, që ka këpë meja, që së të zbatan për televizionin edhe për radion. Unë nuk e di ku e kanë nësë problem, ku është problemi hmm. i mm. do media, kur e, materialin, lojimin, gjitha të që ka i përmbon uh, një media, ti në nështrohet një kodi etik, që është uh, kodi etik pra në KPM, ku parasojna, uh, par, para këti kodi e mrena këti kësaj direktive, e mrena këti ligji që është komplet në vi me direktive në bashkimit e Europian të dëmjetës mëjtës, ka, uh, ka qëllim, ka uh, qëllim, mbrojtjen e fmive dhe hmm. mbrojtjen e integritetit të qytetarëve problematika që është nxjerr është çështja e licencimit. Ndër problematikat no. e nxjerrura është ju kur keni hartuar këtë projekt lege, a keni konsultuar a, praktikat a, evropiane sepse ka zëra që vijnë nga ky grup që thonë që kjo është në kundërshtim edhe me të drejtat me Këshillën e Evropës, thonë me parimet e mm. Këshillit të Evropës dhe të OSBE-s. A keni keni konsultuar ju praktikat në rajon edhe të bëjes, a është në harmonit plot me direktivat e bëjes? Po, ne mendojmë që ky ligj është ose ky projekt ligj është në harmoni të plot me direktivën e Bashkimit Evropian. Kur qeveria e ka hartu këtë ligj, ka pasur në ekipën e saj ka kërku prej Bashkimit Evropian ekspert që vinë si domos të çështja e direktivës ose çështet që janë më të ndihshme, e di që Ligji për KPM në mënyrë të rregullon mediat edhe është çështje ndihshme. I kuptoj edhe shqetësimin e gjithë atyre uh, që kanë dalur me këto uh, deklarata, po e mira është që, që ne do të kemi mundësi që mes dy leximeve gjithë ato çështje që kanë metur në është ta pau uh, form, form, uh, form, formalizu formër matë mitë, moshme, dhe të kemi mundësi ti, uh, të, ti, të mund të diskutojmë bashkareshtë. Unë në momentin që ka vërlu në lezim të parë, kom posër ta kem edhe me përfarsus të bejës, kom posër ta kem edhe me përfarsus të ose bejës, edhe me të uh, organizatat vendore, në këtë rast uh, është një forum i i përbashkët mes agk së edhe disa uh, ekspertve që unë kam pasur takim me ta. I kemi diskutu qështet, ja ku më thonë atyre, për edhe tash kritika është shumë e mirë se ardhur për arsye se ë do ta bëjmë një ligj më të mirë e, që është për mendimin tim ë uh, ky është ligji më i mirë i kohës. Unë nuk mendoj që na kanë bërë ligjin më të mirë të mundshëm. Po për për kohën e tashme për e, për shtatjen me me çështën e lokale mendoj që është ligji më uh, më i mirë i mundshëm. Në tarmën sigurisht nëse ka diçka që Ka me pas nevojë më ndryshu, na kemi me plësu ndryshu, na ose dikush tjetër që vjen pas nështë. Së të ramantoni me gjitha to, kjo lufta midis dis pushtetit edhe midis dis medjave ka egzistu gjithmonë. Ka tendenca që qeverit me fut nën kontrolu mediat. E, një prej tendenca vëtila është, para, është, është ngrit edhe nga AGK-ja. Realisht pytja i me ka të bëj me faktin që kur bordi i këpëmës ka raportu para komisionit për media, disa nga antarë të lëvizjes vetë vendosje kanë kërku shkarkimin e këti bordi. A lidhën këto gjëra ndoshta dhe me, me, me ndikimin politik që partia në pushtet ka tendencë për të vendosë në media të online? Po, tash unë gret një që është tjenë dhe shta ketë tjetër, ju në dhe shta pa po është tjetër, edhe me nëjë që na po pur, në dhëtë një 3-4 minuta me diskutu edhe për atë që pse që dikush ka kërku uh, shkarkim. Edhe të njëjtën kohë, të njëjtën kohë kur flasim për të njëjtën KPM, mendoj se gjithë ato që e kanë kritikën do të më pas me argument, i bën që tash a është e kopur apo është e kopur KPM ja. Se ka kanë dy tre vendime që i ka marr KPM ja që domthon shumicës nuk i kanë pëlqyer. Nuk i kanë pëlqyer, edhe tash e tretë deputetët është me ngritë cilëndo çështit që që unë nuk mendoj që kushdo që është në një organ kushtetues ose të pavarur, ai mund të më bëjë çka do. Ai mund të është i pavarur me marrë vendim, po janë një 2-3 çështje që, që me më nëse ato të më pas kujdesi si domos kur është pyetja e sigurisë vendit. Kur është integriteti i vendit. Për atë çështje pse deputetët kanë kërku, po natën edhe kam udhëheq vetun, edhe e di që kanë pasur von diskutim, kanë pasur diskutim. Trim ledhe, rreth 3 orë. Un po e bëj me dije dhe sot që do të kemi vazhdem të asoj mledhje në ditën e hon, në ora 10, për arsye se uh, përshka këtë aty në shqecimev që janë ngritë, unë ju kam drejtu uh, me disa pytje Premier Ligës direkt, si kretor komisioni, ku të njëtën uh, manë, përgjigje ka morë prej uh, uh KPMës, prej më prej Premier Ligës, Uh, nuk dhe e këni po jo, ka qenë publike, dhe e kam, publiku, po në bosta soj shatë, që ka unë në shë aty, me nëjë që artë edhe gjithë ato, jo vetëm artë po gjithë ato uh, në onë platforma, platforma uh, online, uh, më platforma uh, kablor që e kanë uh, arena sportin, ka unë një kanë shpërndo jashtë leqëm. Sepse nuk është në djeni edhe nuk ju ka dhonë autorizim uh, Premier Liga që ata ti ti shpërndojnë. Për mua, kjo është përgjigje e qartë, po të njëtën kona unë nuk mui me morë vendim për KPM, në KPM e ka me morë vendim, unë të njëtën pytje, ose të njëtën diskutim kam me të hënën e, antarve të KPM-ës, se kanë ndryshu pak gjanat, nuk është e njëta, kur më e fundit, kur ne e kemi mbyllur, e kemi mbyllur për shkak të kërkesës së disa pejt deputetve që kanë kërku, që ato dokumente që ne e kemi kërku nga KPM-ja, të jenë përkëthyre në gjuhën Shqipe, bërë drejtë legjitime. <coughs> Ka marrë ku aja dikur një avë, një avë, e rrët një avëve, të njëtën ku sëtë janë të fundinon të, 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 të gjithë deputet e kanë materialet në Shqip, po një të njëtën ku do të, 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 të kene edhe këtë përgjigjen që kemi marrë nga Premier Liga e që kam përshtypin që këtë dhe të përfundoj edhe e mira ishtë që dolim prej kësaj situate, mos të mos bllokohet në këtë formë, mirë po arsyeja pse kanë qenë deputetët të mlefosën në raport me antar të KPM-s ka qenë uh, heqja e pezullimit pas sulmit në Banska që kemi pasur një kërcënim për një spoti të uh, do transmetuar disa herë në të gjitha uh, televizionet për për se të gjitha e kanë uh, arenën për për sport. Dhe të uh, të njëjtëve neve, secilit prej neve që e kemi në shpjat platformë, e që shumica prej neve e kemi se sigurisht do me po sportet. ë uh, kemi marr kërcënim direkt prej uh, shtetit të e cila uh, i kontrollon, jo vetëm i kontrollon, po i manipulon mediat në formën Serbia. ma ekstreme të mëshme. Pse? Arena sport është telekomi servis. Në onë është deg. Deg e telekomi servis. Të njëjtën, pas surmit në banjës spotin, ku neve na, na u ka thonë që të tja mboj mend, ose në onë është formë kërstënuse, këpë me janë atë kohë, ka morë vendim që e kemi të hartë rëkitur gjithë, të, të më përfshje dhe mu. Pse? Ka morë, në onë, pezullim të aktivitetit të arena sportit për arsye se është përdorur kanali i sportit për kërcënim. Po dhe mos më pas përdor e sportit, cili do kanal që e përdorin këtë form, më nëse që duhet më ndalu, uh, duhet më ndalu se ajo shumë thjesht i ka thonë kushtetutës hap kran. <laughs> ajo ka fol pas më kon pjesën e vet të uh, ashtu çysh e ka dhën kushtetut e të njëjtën kohë Kompania është anku në gjykat uh, komerciale. Gjykat e komerciale ka dhëmë drejt KPMS. Po e të fjallë për kompanin? Artë moshën. Që është në pronsi të? Dhe uh, është anku për herën e dytë. Ta është në fakt nëse pronsi në se ta është të dytë me hi pak se kena pos diskutime, më falë që po këthejna po aty kena dytë tre pronor tjerë që në fakt nuk figurojnë në devoll, po është kjo është një varë sekreti publik që është di që është e tyne, se ne dim kush janë pronort me letra, po kush janë fundort. Ame. Tash, po këthena të tema dhe njerë nëse, nëse komu që. Uh, e në në shkollë të dytë, artë më ku uh, gjukata komisiale pra për nga dhonë drejtë këpëmës. Pas tre muaje që për mu kone pabesushme, komunci, ledje, që shkollë komunësi me një mledje që uh, jashtë të një ditës, ose uh, ju në të një ditës, po të të ndryshmet. Të më dhënë, janë një 20, 27, pika të një ditës, ku mediat kanë qenë prezent, me kamera, edhe gazetore, e gazetore, ka përfundu në 27, pika, 28, pika, u konë të ndryshmet, kanë hesur gjitha kamerat, Një gazetare ka nejt, në atë kuptimin, i ka thonë kameramonit vazhdo, se po vazhdojën e të këshyre shatkotet të ndryshmet, të ndryshmet del tema kërësure, për shka dhe për folëm. Të më thonë, ajo ja zot një 5 minuta dhe jetë, jo heqët, të thon, jo heqët mundësia me endalesës, artë moshën ku vetë këta e kanë morë para 2-3 muje. Unë e di që a i ka qenë vendemi përkëshëm. Si që ashtu edhe është parashit, edhe që ashtu është, po Nuk mene që odo është me një, me kashletësi, në faktu në mene që odo është heqë. A ka të pas, hek... zëdi, zëdre Madani, tasë sharojmë, a ka pas kushte për i këthim të arenës, eventualisht të dhëna, kërkim falje, kompenzima, apo qëfar do qëtë, qëli <coughs> ka qenë kushti po, që e, eventualisht arena mund të këthehet? Më tregu drejt, neve na u ka thonë që arena sport ka kërku folje, në ledhen e porë kur kona i balla facimi ma i, mm -hmm. me thonë, ma brutal nëse po e, e, thuhet. kur kena kërkuna, unë personalisht sekretari, këm kërku i këm thonë, mi sjellë gjithë ato dokumentet, tu e përfshi dhe kërkim foljen, unë sot e kam ato në e, e-mail dhe në hardcopy, nuk shkru në asë kërkim foljen. Cili është arsuetimi ty në pranat letër në atë hardcopy, që ka shkruan nëse Atë thotë kre... që nuk do të po jo, i kum janë bëhu publike jo, ato, po atë thotë që do të, domthon do të nuk do të përsëritet më. Ajo çështje ka terma të ndryshme, po kërkim falja nuk është. Kërkim falje nuk ka, edhe unë menoj që deri sa e paraqetti si kërkim falje, edhe këtë sinonimet e mundshme nëse janë, e nuk është kërkim falja, unë menoj që nuk është dosht me heq atë pezullim të asoj ati vendimi që me në i shokonit drejti në, në herën e parë. Nëse në ka paracit në gjithat televizionet tona, një spot me 5 minuta, pak me pakta e mund shme o dosh që me kërku folje edhe me e, edhe me një video ose me një tekst, me zëhe me, me, me figure, me gjithat. Dhe me Kjo është njëna nga pjatë hynë, po ka dhe shumë tjera që është që po dalin, edhe po janë vegza, që mënë vegza vegzën që e nëzirë, mm -hmm. e thotë popli, e kur dhe popli që vekza, e vegza e nëzirë vegzën, që mlenje, të ledhje, që aja të hënës, po nëzirë dhe që është tjera. Pre atit diskutimi, mua më ka doshtë me uh, kërku pytje, më dhonë me, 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 me shtru pytjet e Premier Liga, ku tash kanë ndollë disa qështje tjera, që kanë ndollë disa qështje tjera që transmitim ilegal, ilegal. ilegal ka qenë. Dhe me tash këtu për i bjenë që ilegalisht arena, arena është nuk di ken, kem që akim, s'kem që e bojmë arena, saj është në Sërbi, mm. është kompani shtetërur e Sërbe. Po këtu që licensuot, edhe, edhe ta më thonë, ose kontrollot, gjitha sen për i këpëmës për gjitha ato kompani, me që ato do të mi pos parasysh, më së po baja presion, asë nuk, asë nuk, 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 nuk nëse ata së kanë me morë vendim, të është para që të june, unë nuk di kur kanë me morë vendim. Zoti Ramadani, Ramadoni, është globi, tër globi, tër bota, po kalon qaste të të vështira kuptimin e e asaj se nuk po dihet se çfarë po ndodh. Ka një luftë, ka një agresion të Rusisë. Uh, është një luftë konstante hibride që zhvillohet në Ballkanin Perëndimor. Serbia është uh, i vetmi vend në Evropë prej nga operojnë uh, dy media të fuqishme ruse, Russia Today dhe Sputnik. ë uh, A ka qenë motivi që me licencim, është këj motivi kryesor për ju përsë, që me licencim dhe të vët regull në kuptimin e fake news, lajmeve të rreme që uh, mund të rezigujnë edhe sigurinë e vendë, sepse përvarësirë se kushe bjen një gjëtë të tijlë në gjuk, gjukimin e një shumince uh, se cenimi sigurisë uh, nacionale uh, është prioritet bë prioritete. A ka edhe këtë element kjo uh, uh miratimi i këti projekt liqë. Po, është uh, shumë e saktë kjo e fundit, ka dhe qështje në, në që uh, uh, ka tjera në ashtë, dhe me një, një, një situatë para dy vjetë e tri, kur nuk i shkone njëti i njëti rezikim prej agresorit uh, rës, po edhe prej uh, në mënë paracitjes më përishat shumitës në shtetëv të bashkimit e Europian që janë të dyfishu bugjetin për uh, armatim, më hënë ka uh, paralemrime për lufta, paralemrime e luftave që është në Evropë, edhe <laughs> në me Ukrajinë, është shumë ofër, edhe mundët me, me, me shpërthy tutje, po lojmi fake ose sponsorizimet e ndryshme kur nuk dhjetë kush është pranore, se sot nuk dhjetë kush është pranore, sot s'ka regullim të media online ka vetë rregullim të po që nuk është i mjaftueshëm për këtë kohë në vërtetë jo, po kalon shumë është për, tekste nuk është për video sot nëpërmjet videos ti mundesh me deportu shumë më shumë se sa so, vetëm na e dim për shembull prej pandemisë këni fast ke se për shembull nuk kemi gazet shtypër hiç do sot anë që një, një pjatë ku i zdosht i zdosht e njëta më morë dhe me atëm një, on kur shkon në shtetet cilin dë shtet që shkon të përja shtu gësëmë, dhe, kësodën, trajonit, nuk, dhe trajonit, trajonit, nuk ka vend që nuk ka gazetë, përveç të na. Kërë nështë është një tem tjetër që dhëtë me u angazhu dhe dhëtë me posë, spoku një dy gazetat të shtybra. Mirë pa, po, kër nuk e dinë kështë është për nëri, kër nuk e dinë këha nërdat të pare, këha po vina të pare, e, bim në përfundim të asaj na çysh pak a shumë ose në fakt sakt çysh e ngritë atë që është rrezik me ta injoruar një lajm që është shumë e er rëndësi e me ta ngritë një me me ta me ta bë të bukur një temë që është e mirë në këtë rast edhe në raport me ne mund të përdorë edhe për propagandë atë për çështën e si rrezikimit po, të si sigurisë nacionale po sidomos për propagandë në kit pik me kit lesh Kru, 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 kru dhe... Po kur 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 në thashë. A rregullohet përmes ligjit edhe çështja e pronësisë edhe çështja e financimit? Po, un e thash edhe më herët, mirë se ka pas diskutim edhe mirë se po qoftë, për shembull të sotit që e kuptoi njerëz që me pas di sot dëgjime publike për dallim prej ligjeve tjera që zakonisht e kanë një dëgjim publik. Un sekretar si komisioni kam propozu në mbledhjen e fundit që e patëm të komisionit që të kemi edhe disa dëgjime publike shtesë që edhe ti dëgjojmë gjithë ata që ka nuk kanë mundësi me orë në për atë mledhen që vote që shumica janë polë që janë medjat përse organizatat mirë po nuk kanë mundësi të vinë prej rajunën e që në do t'ja mundësojmë dhe të shkojmë në 7 qendra të mdo në 7 qendra në 7 qendra të mdo Kosovës dhe të bojmë dëgjim publik ku do të të diskutojmë ligjim për KPM me gjithë ata që kanë interesim. Se me gjithë ata në mene që ka gazetar, ka jurist, ka që nuk kanë mundësin, as të jenë deputet, asë të jenë ministra, as të jenë gazetar, dhe mënë ata, dhe mënë, e kanë mundësit me ardhë, me diskutu me shprej me ndimin e vetë, për dhe ata që nuk janë as gazetare, as një profesion që, manë që kanë mundësit me kontribu, e kanë një formë që mundët me me dhonë një kritik, ose një supozim një ide që shë mundet me në vazhjitutje. A jonë përfëshi njerëzit që merën me media në, në, në Kosovë, a jonë përfëshi në kuadrë të artimit, ekspertët në kuadrë tartimit, ligjit, të artimit ligjit, a është marë me ndimi tjune. Me gjithë nuk duhet hudë poshtë reagimin e AGK-së edhe të... Po, unë e kemi posë një diskutim edhe në mledhen e porose, në mlezim parem kërë ka kalu, ku e njëta ka qenë që nuk kanë, në hon, nuk i kanë leju organizatat ose AGK nëse gjithë të që kanë doshtë me kontribu për uh, me, me ndimu ligjin ose me dhonë me dhonë format e veta edhe nuk qëndra ajo që kanë dhonë pse, nëse ti e merë ligjin e ki dhe publikësat po që në dhe mon e shë me më randu mi shpjegus e që ka qështje që i ka adresu AGK-ja i ka adresu ose beja, i ka adresu bëja, ose këmë e shëkëja, ose dikosh privat kej. Tash, po pse janë shtru janë të të qështje e si janë morë të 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 nuk ka mund siti nëse mirën të që të qështjet që ti je, hajde ti bën e ligjë, pra. <laughs> bën ligjën e bën uh, kuvendi, ose në këtë rast sponsorizu se ka qenë qeveria, mirë po për disa qështje, ku mund me huqë, vjen propozimi vjen ideja ku ti mundesh me ndeshu po smon 8. 8 on 8 ai 8 kë edhe pi vjen se do von gjithçka çka e ke prutë është gabim. Ju s'është ashtu. Unë mendoj që ky lej ka defekte. Kena më mundu me përmirësu. Po po është ligji më i mirë i kohës e rregullon e rregullon tri katë çështje që pi përmendish më së e tham edhe këto të fundit. E rregull është në direktivë me Bashkimin Evropian. Për shembull në 2011 kur ky lesh ka hin fuqi për herë të parë KPMs që është sa aktuali. Ne është domthonë prej 2019-s. I ka paraprin një vet përpara direktiva bashkimit evropian për disa çështje që i ka rregulluar. Në 2018-ën ka qenë direktiva tjetër. Në 2019-ën ka ardhur në, në plasim dëshim ky lesh, por nuk ka pasur mundësi për shkak që kena shku mzede, 2019, 2019, kena shku shpejt, nuk, nuk, 2019-ën, 2020-ën kena ashum shpejt. Nuk nuk kanë ndonjëna çast vite më në për në raport me direktivën e 2018-s. Besoj që e dini që sot është u diskutu e, direktiva tjetër Poh, që shka, i, i adresonë. <coughs> për shka kërë thonavë të kriur. Po, ato që ka janë adresu në 2018 nuk e kena natë përfshin ligjin në ligjin avdhar. E dyta. Për më në e para është në harmonime me, Lijqet, me, me, me direktivën. E dyta. E regulan uh, mediat online. Mon, si këtë mësë ato që kanë video, video content. E treta. E regulan çështën e financimit, çështën e financimit dhe të përfituesit fundor. Kjo më rëshë është më rëndësi, sidomos për këtë që e diskutuam pak më herët të puna e rrezikimit luftrave ose ë, domethënë lojme vetrame. Lojme vetrame, po edhe të propaganda të ndryshme para gjatë ose pas luftave. Pse? Pse sot mund të jetë një pronor dikush. Po nuk dihet von me letra. Mm -hmm. Edhe e paraqet regjistrimin, po nuk e din ti kush është prapati. Prapatina. Do von të kushasht, pra uh, pra dhe mon, dhe të shkoj ky listë të të rregulloj deri në uh, që regjistrohen. Kuptohet, se ata që nuk regjistrohen Ato do të jenë në Zotë Ramadani është edhe një problem në Kosovë, uh, mediat online cilat janë regjistruar adresat e tyre kryesisht figurojnë jashtë vendit, janë kryesisht hmm. adresa në Gjermani ose a rregullohet kjo çështje edhe për shkak të të të, të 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 kontrollit të kontrollit të të të, dijes së pronarit. Po, kja, edhe kjo, edhe kjo është. Po, çka çka eh, duhet me cek sot unë e që është thon në atë konferencën e parë të AGK-s edhe KMSK-s. Atë është thonë që po don që qeveria po don që Uh, mediat që janë organizat ajo qeveritare, që nuk kanë përfitim, po dojnë me i registru që për me uh, më këthym, do të më këthym më registru në kompani për me me mujt me, me, me funksionu. Kjo nuk qëndran. Pse nuk qëndran? Që nuk, nuk, nuk i interesan në atë kuptimin a ki përfitim a ski si organizatës e si kompani. Neve në interesan me ditë kush është. Jo neve, këtë rast KPMs ose ligjit. Mm -hmm. Po. <coughs> nëse ti e organizon ti shërbëtorët, çu janë ja 12000 deri tash se kemi pas në plus të mbëshim për lirinë e asociuar të organizatave shërbëtorë. Do thonë janë është një listë që janë diku sa 12000 organizata e qeveritare. Do thonë disa prej tyre janë të media. Na nuk kem un nuk më na atë punë, atë më nëse është organizat çu është i plotsuar ato të mirë të do departamenti që është në ministrinë e punëve të mëshme për këtë punë. Po po në momentin që ajo regjistrohet shkon i paraqet dokumentat të cilat janë është uh, organizuar fitim prurse ose jo fitim prurse edhe vazhdon tutje. Zotë Ramadani, ju thatë se do të keni 7 dëgjime uh, publike në 7 qendrat kryesore në si ju kuptova të uh, Kosovës. Uh, aty do të ketë njerës që shë... Uh, po supozoj unë, po, po besoj që uh, nuk uh, do t'jenë uh, dakort me ju kuptimin e një frike eventuale të një penalizimi apo abuziv, po themi, nga qeveria. Si do t'i bind një ju ata njerës, dhe si do t'i bind një publikun që dhe t'jetë aty, qëfar garancës do t'i jetë njëse, në asë një variant, qeveria nuk ka qëllimë, që apo uh, apo ligji uh, që do të kaloj lezim dytë nuk ka qëllim penalizimin e atyre që sillen korrekt brenda normave dhe etikës gazetareske, por që mund të jenë kundërshtar tuaj politik. Hmm. Që zakonisht në dëgjimet publike që unë kam marr pjesë ta zon prej 2017 së e kënaqësi prej kur jam më që deputet për herë të ë ato që ka i paracet, a që vjen në dëzhimin publik, ma atë proces verbal, shënohën edhe komisioni ku përfshirën gjitha subjektet, i diskutën ato uh, qështë që ka i kanë ngrit, eventualisht dikush që i ka pru me shkren, së zakonisht këto uh, që ka mbohën në kuvend, bjen me shkrim edhe mbrohen kjo që ka kemi se nuk e di ma së so kanë me morë pjesë. Unë preja soj që e kom thonë disa vena publikisht ku e shvizovarostin edhe këtu me, me potencu, të nesërmën, të mas nesërmën, ka morë mesajë në Facebook që kur të mbohën në komunën të nga të regoj se kemë dëshirë me orë. Ka edhe prej organizatav, ka edhe prej uh, media, që më kam premtu që kanë me orë me për cilë. Edhe unë menej që so më e mollet botë këtim, është ashtë ma mirë se uh, i diskutojmë gjitha qështet. A mo bashkë gjitha qështet, qëka janë për më të diskutu, do me diskutu. Pse nuk do të me posë frikë, edhe ata qëka janë, uh, do më honë, opozit, pozit, kushtë dhe që e ka këtë kompleks ose i shashin civile, në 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 raportet e progresit të Bashkimit Evropian që 3 vite ose 4 vite eran potencohet e njëjta çështje. Thotë Do të forcohet roli i KPM-s për arsye se do të rregullohet mediat online. Do të rregullohen mediat online në direktiv para shihun kështu. Thotë do të rregulloj një organ shtetror që është KPM-ja. Domthonë këtë rast të na qysh është kjo pemeja. Është e pavarur me i uh, marr vendimet e, e ti ka pas gjoba ta zëm ligjin aktual. Në fuqi qysh është prej 1000 deri në 100000 në këtë versionin që është sot që po diskutohet është prej 1000 deri 40000 nuk do të thotë që çdo gjobitje ka uh, vlerën 40000, po është prej një mijë në katër Do të, të njerëzit ose media të cilat janë kundër pushtetit. A ka kjo tendencë për Jo, asnjëherë. Asnjëherë nuk uh, do të ndoshkohen as ato që janë uh, kundër çeveris, as ato që janë për çeverisë që janë pak. <laughs> Zdi ja kona një konsum që është për çeveris. Shumë mirë, atë nuk po sili të partije. <laughs> Zot Ramadani, kjo puna e e e çështja e, e, e regjistrimit të, të, të mediave online materialet, video të cilat do të publikohen, se cilën nga videoja duhet të ketë miratimin e KPM-s? Jo, ato kanë me, do, uh, no, kanë me u regjistru edhe koni ekip ku uh, punon në KPM. Unë e di që sidomos mas kalimit këtij ligji, KPM ja ka nevojë për staf shtesë. këna pas një kritik pëse kena rritë numin e antarve. Po se kanë drejt. Mene është që mirë kena bo që e kena rritë, prejnë 7-11, po dikosh ma thane janë e bej e misionëve që edhe një jo keni përëmtu, jo vetë vendosja që edhe keni me zvoglu nëmërin e të punësuar vetë, unë nusë mu kujte këtë bashkë e kena thona është po mirë me gjithatë, uh, unë mene që ja ka vletë pse atë 4 uh, antarë janë është tu. Sad, <coughs> kur zidhët një antarë i hynë e plëtson kriteret cilat janë e, i ki qështit të dhëtë preferohë tjetë ingjiner, gazetar, jurist, ekonomist. Që e këna bona me këtë leqë, këna bo kështu, po e këna shtu, katër, po e kena detyru më konë. Një për i media, e, një për i gazet, njopi gazetaris, një për i qështit së ingjineris, një për i qështit drejtsis edhe të ekonomisë. Dhe më në, ka më shpalë konkursi veçantë. Nuk ka me posë mundësi, dhe më me apliku nëse së është dikosh uh, gazetar në qështje në, në të, në kandidimin për një antar. Dhe më dhonë, uh, kemi qështje që uh, të ngritën, po një dhe të me kuptu që këpë me ja e funksionën në bost mm -hmm. të ankesa. Mm më dhonë, nëse dikush ka një qështje që ju ka shkel e drejta, e drejta uh, ose e, ju ka cërnu integriteti, ose është e kemi rastin për shemull të ankesav që e kam bodi kënë 300 e të shka që të të artash, e që edhe një të përdu me e sa të është përmë, këpë e me në këtë për vlasë. Kanë morë vendime dhe kënë rrët 200 vendime. E të nështë njëna prej antarve ose ekipëve që ka përnu ma shumë të deri tash, e, pa e amnistu këtë fundit, nuk me me amnistu as këto, as kërkush, as kërkan, kur merë Në 195 vendime e mërë të mira, edhe 5 i mërë jo të mira dhe ta me thonë hajtë se në regullë është. Këto 5 që si kanë mërë të mira, si kanë mërë të mira. Këto 195 vendime që i kanë mërë të mira, uh, e kanë kry uh, punën e vetë edhe e kanë respektu ligjin edhe regullorët që ata i kanë uh, i kanë uh, përfundu e që nuk ka rritë asë një herë, asë një uh, këpëme, ose asë përbërje, kërësi për, për. e ma është me rregulluese me bota rregullore. Për shembull, e kem rregulloren e, e, reality show si Big Brother. Big Brother për shembull, kur gjatë edhe pasi ka fillu, Big Brother, KPM-ja ka kryer rregulloren ku e ka bër e ka bër me kod, domethënë mundsinë që mos kanë çosje fëmia direkt në ato kanale, e kanë mundsinë me e, e, di që është pengesë për ato kanale mirë po është prioritet prioritet për mi prioritet është mbrojtja e fëmijëve ato thotë edhe direktiva e bashkimit evropian. Po, unë e di që kanë më pas punë më shumë se ka media shum, ka, uh, dhe më shumë, ka domethënë portale më shumë. Mirë, po unë nuk mendoj që të gjitha portalet janë në atë formën ku uh, gjithë kanë me shku të denusë, ata e respektojnë një pjesë e modër, po një pjesë e tyne kanë agenda, kanë uh, pagesa që bënë nga qashtë që nuk e dim nuk dhe të ketë mundësi më pasit kalan kjo leq, ato nëse ka në kesë, regulohet. Ata që e respektojnë kodin e tek, hesin të utje s'kop se as me pos frikë që kam i kop qeveria ose s'kam i kop qeveria. As një media, as nuk e ka kop dhejtash, kje qeveri për flasë, se për të kalunës nuk, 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 nuk është tem, po As tash e as në talëmën nuk do të... Ta vërsisht se kryetitujt e këtyre portaleve mund të jemë të ashë për kashi subjektit të vojë politikë. Po, pa mor për asysh, ata kanë mendimin e vetë vetë mësë të shkilet të reguloria. Për shemë, sëtë ki media që uh, publikojnë vidjet të ndryshme, në shesh, në vareza, E në raste që ndodhin, edhe e patëm një pjanë për shambull para pak dite, ose kur ndodhi rasti, nuk është nuk është pa mësh me sot skija si media na për na për Evropë, ë po skija në Finland, se është marrë si shembull Finlanda që ka vetë rregullim. Unë jam për me shku si Finlanda, po jo tash. S'mojna me shku si Finlanda tash. Pasëm lipjam para tos disa dite atë vrosin që ke me, me disë sheshit, ta është si të manë, shme mu, fëmin, edhe se cilin kur ti, pa asë një mbëles të aty në momentit kritik tina, ose rosti tjetër në shumë komuna tjera, ose tjetërën ti te evarros popën, ose nonën, të vjenë një media, edhe ti njëzën, ty komplet palë, pa paralemërën, pa kërë, para pa, të mundë, qëto gjona nuk, nuk ishë këndash me ndohë, edhe nuk ndohën, kur të ka regullim, edhe të kanë e, dhe më dhe në registrim dhe mundësi për ankes a, nuk shkonet tash i shaun e isha në disa vetja në gjysore dhe më dhe ose edhe të pas më të minun të anë shesh dhe dhe edhe, edhe pa dëshire në ti na mirën pytje Unë jam që uh, me mbrojt drejtat e medjave dhe me respektu uh, dhe më dhe më dhe mirë po të respektu edhe integritetin, të respektu edhe mbrojtjen e fmive. Uh, ligji parashe dhe ndalesa nëse uh, nuk gaboj për individ që nuk mund të licencohen. Kush janë ata individ që nuk mund të licencohen? Tashin kemi kemi uh, platformë të bardhë, me qenë bardhës po, tani. Një... Po, kemi platforma të ndryshme ku ti ke mundësi me uh, dërgu vetën tonë. Tash nuk di jashtë, ë, uh, uh domthonë, për shembull e kem Xhirov. Uh, gjerofën. uh -huh. Si rast me një ditë si të Xhirov apo Ti ke mundësi me shku vetën tonë e transmeton ai. Tash kemë një lidhje të çersh që po thotë. Unë aty do të, domthonë, në kolidhje ti që këta transmeton tonën po ti borë si asoj në që ka ke thonë. Në më thonë, kjo i cenzuron, ja, i cenzuron, fakt, po. i, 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 regulon. i regulon, ose po. edhe i kontrolon në një form tash, nuk, po. nuk, do me thonë, nuk është krej. Në cenzura pak dhe qështë jo, ka... se, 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 se ke, ke, se për prismar... prismar... ma... njështë e kontrolon, me dhe që është në regull, se është e kontrolon. po vishë është e hola jo vija me disë kontrolës e cenzurës. Pajtona. Po, puna është që, ata që ka Uh, sot e, e falem fillim kur tham që ka ë uh, kse domon shpejt shpejt është tu evolu kjo puna e e mediave e media sidomos këtu në online por është njëra prej formave është ajo që ka platforma të ndryshme ku kemi pas mundësi me domon me delegu që më ti nuk i kanal tonin po e delegon e ai e postalon edhe ajo është e njëjtë edhe ajo duhet me u uh, për fshimë. A kanë ndonjë një në bërë të... në këti ligjë i cili uh, ka në fokus këtë uh, uh, lajme të reme, luftën hibride, uh, qasja kashi, uh, kësaj lufte që po zhvillohet Balkanin përëndimor, uh, që si për e përbendit dhe njëherë, na jemi të rrethuar me, uh, me të cilët ka një simpatit caktuar për Rusinë dhe për lajmet që i shpërndar Sputnik i Sputniku dhe Russia Today. A ka një nen cili në një farë është i ndërtuar i till që ta bëjë një luftë kundër lajmit rrem, sepse sot aktualisht ky është rreziku kryesor. Por e patëm para një një muaj gjys takem takim të sot deputet me një organizim që po e bën Parlamenti Evropian ku në mes të në fund fakt, nisë të tre ose nisë mars, nuk pun kujtë ose akë dota, dhe të ketë takimi këthysi dhe tjetë në ku vend, ku tim kërësura është ë, lojmi fejk, është një parlamenti, shakonisht sëtë sët në për Evropë po funksionën, kjo është parlamenti i qytetarve, ku mirën, dohon, qytetar, dohon, jo, jo me paramendim, po pa e dit kush kush domthon ka marr pjesë në atë takim, bon grupe, grupe ato fokus grupet edhe diskutohet. Të njëjtën ne do të shkojmë si komision për të njëjtën aktivitet, si komision do të shkojmë me 16 dhe 17 në Bruksel, ku jam shumë i sigurt se kjo kam ndihmu. Edhe për çështjet që, që do të vazhdojmë si si grup punues, ose zakonisht komplet komisioni punojmë në komision ku dhe hequn atë misal publike, qeverisë, lokale dhe media, gjitha, shvillim rajonal, gjitha legj punojm krejt komisioni. Të një të në kohë do të morim pjesë të gjithë deputetet për dy dit, pikresht për punën e lojmit fejk, edhe do të shohemi nëse ka qështje që nuk i kemi adresu në këtë të inkorporojmë. Do të inkorporojmë, po. Ato kanë fond ka me ardhe dhe me propozime, edhe ato qytetartë që më në nëjë kuvendi i qytetarëve, që është në bojtë para një muje gjysë, ku ka fillu në fakt, të të vazhdojmë në 23, dikun ka fillimi i muajit maj, me sa dihune do dorin ato me propozime, ku e do të në shorben, se siguresht ka ligje që shkojnë edhe më shpejt, po unë përmenej që dikun edhe një anë një muj, një muje gjysë, këj lishka më në, në marë, ko, deri në përfundim, të shumë edhe qysh përshkon puna e dëgjime publike, Në këtë pikë na kanë ndihmuar dhe po na ndihmojnë në SBE. Ëh. Mm -hmm. Edhe Bashkimi Evropian, po sidomos SBE, se ka disa dëgjime publike për shumë çështje që ata i bëjnë edhe domthon kanë shprehë ka gatishmërinë, kuptohet ne i kemi kërku ndihmë. Ka shprehë gatishmërinë që me ndihmë që ato aktivitetet që do të mbahen në uh, asamblet komunale të jenë të formës sa më të mirë të mërshme, e në seans në kuvend që do të bëhet dëgjimi publik për polët. Sigurisht unë ftoj edhe juve që të merrni pjesë edhe të kontriboni në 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 këtë lëshë. Zoti Ramadani, a, a faleminderit që ishit pjesë e studios tonë, diskutuam besoj për temën më të rëndësishme që nën i përket i përket Të nderuar dëgjues, ky është fundi i emisionit Radio Fokus në programin e parë të Radio Kosovës, nga un Berjan Mustafa dhe kolegu Mendu Hysa dhe i ftuar i jo në studio Valon Ramadani. Ju përshëndesim Valon Ramadani, kryetari i Komisionit Parlamentar për Media, ju përshëndesim dhe ju ftojmë që nesër të jeni në valët e Radio Kosovës. Mirë dëgjofshi.